Mi mbërma dhe njerë të dashur miq, jemi së bashku live dhe këtë të martë në report të vë me emisionin Pa Gjurme. Si që lancova dhe për para siglës, mbrëmjen e sotme do fokusohemi të 4 të mitur. Këtë pjesë të parë do të anisë me historinë e Julianës Hoxhës, një 6-vjeçare, e cila doli për të blerë tullumbace dhe u rrëmbye në lagjen më sakt në rrugën Kongresi i Manastirit këtu në Tiranë. Çfarë ka ndodhur me fatin e saj që për vitit 1992, Elda Lamja, kolegja ju një me materialin. Historia Julianës së vogël ngjan me atë të Bleonës, një histori e cila trumbeton edhe sot si mjaft histori të rrëmbimit të fëmijëve në Shqipëri. Koha ndryshon, vendi, por jo mosha. Juljana Hoxha, si kundër Bleona, ishte një 6-vjeçare e mitur aso kohe, kur u zhduk pa lënë gjurmë, ende edhe sot. 12 mars i vitit 1992, do të ishte një ditë e zezë për familjen Hoxha, kur paraditën asaj dite, Juljana do të dilte për të blerë dy tullumbac, për vete dhe vëllain e saj. Ishte një realitet i trisht për të, edhe jo një ëndër si kjo. Ma ku? Questi palloncini che vedi, molte volte sfuggono dalle mani dei bambini e salgono in alto, tanto in alto sino a raggiungere gli angeli del cielo. E lassù, oltre le nuvole, raccontano tutto quanto accade sulla terra. Shtëpia e familjes Hoxha ndodhet në afërsi të spitalit pediatrik të Tiranës, jo shumë larg banesës së tyre. Vajza e vogël u nis me para në dorë dhe është drejtuar për në kioskun e lagjes. Pasi ka blerë tullumbacët, ajo është nisur për në drejtim të banesës. Nga një dëshmitare mësohet se vajzës së vogël i është afruar një makinë tip benz me derën e hapur. Sipas po të njëjtës dëshmitare, është parë që nga makina të zbriste një femër bjonde që ka zgjatur duart dhe ka rrëmbyer Julianën. Automjeti është larguar në drejtim të paditur dhe që atëherë nuk dihet më asgjë për fatin e Juljana Hoxhës, një histori e trajtuar edhe më parë në media. Kjo ka qenë pak a shumë. Skena e rrëmbimit me mënyrën se si është përshkruar nga e vetmja dëshmitare në atë kohë, e cila pati dëshmuar të njëjtën gjë edhe në polici. Dyshimet janë se në rrëmbimin e vajzës ka patur edhe bashkëpunëtor fqinj të familjes, të cilët kanë dhënë sinjalizimet e mundshme për rrëmbyesit e Julianës, aso kohë 6 vjeçe, që sot është 33 vjeçe. Me mua në studio, Valentina Hoxha, nëna e Julianës. Mi mbrëma dhe mirë se erdhe në këtë studio. Mi mbrëma dhe do të mirë se gjeta ti. Faleminderit shumë për emisionin. Do të trajtojmë sot historinë e vajzës tuaj. Po. Kanë kaluar shumë vite. Po. Nuk dihet asgjë për fatin e saj. Por do përshëndes, më lejo të përshëndes dhe avokatin e emisionit, Eduard Mullarajn. Mi mbrëma, avokat. Mi mbrëma, mi së gjetëm. Do t'jemi sot me këtë histori. Një 6-vjeçare u rrëmbye në Tiranë në vitin 1992 dhe s'dihet asgjë për fatin e saj. Dhe është rrëmbyer në mes të ditës dhe në një moment kur shteti funksiononte mirë. Por do t'gjoni intervistën që do realizoj me Valentina dhe më pas do t'jepni dhe ju komentin tuaj. T'falenderoj. Faleminderit. Valentina, vajza juaj ka qenë 6 vjeç e gjysmë në ato kohë. Po. U zhduk në Tiranën e vitit 1992. Në 12 mars të 92-shit. Në 12 mars të vitit 1992. Po. Çfarë ndodhi atë ditë? Atë ditë fëmia doli nga dera, edhe do shkonte të blinte në tullumbacë diku në një kinkaleri. Vajti për të blerë sepse edhe shitësia vetë që kërë që në aty të ka e pohon me gojnë e saj që ajo i ka blerë të lëmbacët, i ka më dhënë vetë me dorën ti me dy të lëmbacët dhe është larguar. Rrugës duke ardhur për në shtëpi, dikush kanë zëndzirë dorën nga makina edhe që prej asaj kohë deri më sot, fati saja nuk dihet se ku ndodhet. Pra vajza jua, Juljana, 6 vjeçe në atë kohë, doli paraditën e 12 marsit. Po, paraditën e 12 marsit. Për të blerë dy tullumbace. Dy tullumbace. Një për veten e saj dhe një për vllajin. Për vllajin. Sepse dhe ai ishte i vogël, ishte në klasë parë ka qenë djali në atë kohë. Floriani. Po. Ndërsa Juljana ka qenë në kopësh, po atë ditë nuk ishte vajtur. Vajti të blinte tullumbace dhe nuk u kthyemi në shtëpi. Dhe më pas një dorë zezë do ta quaja. Po patjetër dorë zezë. E rrëmben vajzën tuaj. Po. Si arritë ta zbulonit që vajza u rrëmbye? Po sepse mbas disa ditësh kur tek shtëpia ime hynin e dilnin edhe ashtu, vjen dy gra,
dhe thonë që neve ke, njëra nga këto, tha, unë e kam partha nga dritarja, që e rëmbeu, që e kishe një vajz, një vajz të apridore, po njërë thoshte 12, njërë thoshte 20, ja, po unë nuk e pash mirë sepse isha në katin e 5, por tha vajzën e vogël, tha, njofta shumë mirë, tha, që ishte vajza jote, më thama, por atë tjetërën, tha, unë nuk e pash mirë. Ngjarja ka ndodhur në orën 11 të paradites, pa. Të 12 marsit të vitit 1992. Pa. Sa larg ishte ky dyqan nga shtëpia ku vajza do shkonte? Asi 100 metra. Asi 100 metra. Pra, gjithçka ka ndodhur në lagjën tuaj, pranë shtëpisë. Dhe kjo zonjë që u jep këtë informacion, është komshia, besoj, fqinja, jo e njihni. Jo, fqinja, jo, është diku aty në një pallatet afër kinkalerisë. Por kur e pyeti policia pastaj. Ju e njihni këtë zonjë përpara se t'u jepte këtë informacion? Jo. Po, basi e mori policia në pyetje dhe shoth, njërë thoshe 12, njërë thoshe 20, jo po unë se kam parë mirë, se isha lartë, edhe me ka që ajo e mbylli atë. Pasa ditësh, erdi në shtëpin tuaj dhe ua... Bas 3-4 dite ka qëmë, se majmë... Dhe qëfar ju tha konkretisht kjo zonjë? Konkretisht... Se shumë e rëndësishme, është e vetëmja zonjë që ka parë vajzën tuaj për herë të fundit, ka parë momentin kur ajo është rëmbyrë në Tiranë. E kam parë tha me një vajzë të apridore, tha. Po? Edhe njërë thoshtë është ishte 12 vajza që... Qëfar zonë e kishte parë? Te rruga, ku para se që dhëtë litet e rruga spitalit fëmijëve. Pra në lagjën tuaj? Në lagjën tonë. Edhe... Shë thoshtë, njërë thoshtë ishte 12, njërë thoshtë e 20. Pase, kur e... Po thuaj 12 dhe 20, për moshën? Për moshën, për moshën e... Jo të Julianës, dhe asaj tjetërës e kishte rëmbyrë. Po? Edhe, jo për, kër e pyti policia e lagjë, këtë fëqishmi i lagjës, njërë thoshtë e ishte 12, njërë thoshtë e 20. Dhe kjo zonjë nuk e erdi për momentin që atë dite, po nga ardhën pas 3-4 dite në shtëpi. Ka ardhë pas 3-4 dite? Po, në shtëpi, pas e parë do më thënë që... Ju po kërkonit në për lagjë? Që po kërkonim edhe po kërkonit edhe sepse në atë ko, u hape dhe fjala që jo i mirëshin për organe trupi, jo ande këtia, edhe dilin një bilesu në atë dite vetën, kam shku dheri të ekspitali që të shikoja, por njëra më aty më tha mua, tha, qarë kërkon, tha që po e hapë dyrë të këshu, edhe unë i thash këshu, këshu e kam punën, jo, tha, këtu nuk ka ardhur, tha, është. Dhe shikoja anë skandale, se mos e thash, dikush e ka marri, ka hequn do një, është, dhe mos e ka edhur, dan kanale. Çfarë nuk dyshuat në atë kohë? Po, dyshuam shumë. Valentina, dhe... por kjo zonjë që u dha këtë informacioni, që kishte parë vajzën tuaj me një tjetër person që në polici ka mohuar moshën, ose më saktë ka thënë 12 vjeç, ndërkohë që ju ka thënë ka qenë diku te 20-at, ka qenë bjonde. Ajo jo vetëm që ka qenë me vajzën tuaj për dore, por e ka futur dhe në një makinë, një makinë tip Benz në atë kohë. Një makinë që pastaj Benz i kuq ka qenë. Benz i kuq. Iku në drejtim të paditur. Dhe s'dihet asgjë për fatin e Julianës. Jo. Sot e 27 vjet nuk dihet asnjë. E kam kërkuar për afërsi sepse... për një muaj mbushën plot 27 vite. Po. Mbas kësaj, ja? Erdhën, do të them se sepse ka dhe ndodhur 10 ditë para fillimit të demokracisë që kur orzuam në 22 mars. Dhe është e vërtet. Dhe mbasi filluan të vinin pastaj gazetar të huaj, tek shpia ime nuk e di se kush, me të drejtë nuk e di se kush është, po filluan të vinin gazetar italian. Dhe me bëshin intervista të ndryshme. Historia e vajzës tuaj është bërë mediatike që në atë kohë dhe është e vërtet. Dhe vazhdon të jetë mediatike. Dhe, biles, në një periud kohë, neve nga ka marë, neve si familje, nga kanë bërë intervista, ka qenë edhe kërë redaktori asaj kohë i gazetës, që që është gazeta, me sot gjonë, sot gazeta shqiptare, ishte Carlo Bonetti. Borlino. Dhe është pikërisht, jemi në televizion e ti, në Report TV, i cili është marrë me njerës të ungur që në atë ko, dhe sot ka hapur një emision të tilë, emisionin Pa Gjurme dhe jemi sonte, të mbrëmjën e sot me të dyja bashkë në kërkim të Julianës. Kanë ardhur mediat e huaja, kanë bërë intervista në familjen të huaj. Ka bërë gjithë në mësu dhe ka janë shkurër shumë shkrime, për vajzën tuaj. Edhe në Shqipëri janë bërë shkrime, ti kene duar gazeta që i ruan ende. Janë shumë pak këto.
janë shumë pak të sepse unë kam patur gjitha të gazeta, por erdi një person edhe më tha mua mjep që gazeta ta, sepse ta me anë të gazetave ta, do shkoj në Itali, a i mori gazetat edhe nuk u duk më. Valentina. To janë shumë pak to që kam unë përduar. Të kuptoj. To. Janë, mund të thuash, një edhita e gazetave që janë, sepse kanë shkruar dhe gazetat italiane, edhe mediat e huaja, dhe gazetat shqiptare. Shqiptare, sidomos shekulli ka bërë një hon shumë të madhe në ka shkuar të gjithë, është e vërtet. Valentina, rikthehemi sërish në datën 12 mars. Po. Atë mëngjes që nuk do të harrosh kur. Jo. Jo, derisa të mbyll sy. Ngrihet nga gjumi vajza. Ë ngrihet nga gjumi të si të përgatit dhe mëngjesin. I përgatita mëngjesin, e hëngrën të dy fëmijët, sepse djali kishte shkollën në Drejt, as Drejtë. Po. Edhe i dash fëmijëve të dy në pinë të mëngjesin. Kjo doli. Më pas, ka luajtur dhe me vllajin, ai ka dhe një stilolaps dhe një laps, ku ajo të mëson të shkronja. Për momentin shkruante që do bënte detyrat, për të mos shkruaj ta, na më të shkruaj dhe ti, i dha një laps një letër, i tha, na më të shkruaj dhe ti. Mbas i mbaroi detyrat dhe djali losi në obor, ndërsa ajo doli. Ajo të kërkoj para për të blerë tullumbace. Vajti të blerë tullumbace, sepse që ka blerë tullumbace, e pohon edhe shqitësja vetë atje. Sot baraka nuk është aty, po kur kanë vajtë që i kam pyetur, tha, i kam dhënë dy tullumbace me dorën time. Edhe bile se kam pyetur, tha, i thasha, për këtë e dua për vlajnë. Një për vlajnë dhe një për vete. Një për vete. Dhe sa metra largë është, ka qënë më sakt, a i dyqan me banesën tuaj? Po thema, asin 100 metra nuk ka. Asin 100 metra. Asin 100 metra. Dhe nuk të 100 metra është rrëmbyer vajza, e cila po këthehesh në shtëpi, të luante me vlajnë e saj. Por, si duket nga përpjekja që ka bërë ajo në momentin kur rëshu, njëra nga të lombaset të ki ka rënë në shish edhe ma kam pru fëmit në elagjes, ma kam pru në shtëpi. Pra, një nga të lombaset është gjetur. Dhe ma kanë sjell shokët dhe shoqet. Fëmit e elagjes edhe më kanë thënë të davali shiko të lombaset ata që ka rënë nga dora. Që e shton më shumë dyshimin që vajza është rrëmbyer. Po, po. Është marrë me dhunë dhe është futur në atë makinë, tip benz, ngjyrë kuqe. Po. Para ditën e 12 marsit të vitit 1992. 1992. Vjen marsin për 27 vjet. Lotë e mia as kanë pushuar që ti bashkosh këto lot, formoj një lumë të gjatë. Dhe ju besoj, ju mbaj mend. Edhe në media të tjera, kur keni kërkuar vajzën tuaj dhe asnjëherë s'keni pushuar së qari, është e vërtet. Juve pas një ore, kur po vënohej vajza për të ardhur në shtëpi, sepse erdhi bure me rak. Nga po? Dhe tha, erdi të hante buk, në atë kohë i punon, po? Punon të si karocir, kishte ma një karoc për të mbajtur familjen. Dhe, ta ku është, ta shumë ka dalë të losë, ta nuk e pashmë, tha mua, ta. Dile kërko, dola kërkova ande këte. Rreth orës 11-12 të drekës. Sepse ta përsolla dhe djalin për në shkollë, edhe unë ngrita të kërkoja. Kërko, mi po kishim dëgjuar shumë fjala herë. Shkove në çdo fushë të mundshme, po, në atë kohë, në atë zonë ku jetonit, se mos luante me shokët dhe shoqet. Por edhe deri te spitali i fëmijëve kam shkuar. Shkove edhe deri te spitali i fëmijëve. Kam shkuar vetë deri te spitali i fëmijëve. Po se çfarë dyshoje? Sepse dyshonin, sepse në atë kohë hapën llafe shumë, si kur i merrnin për organet e të... Në atë moshë ishte ajo, nuk mund të mendoja për gjë tjetër, po për fëmijët mendoja që i kishin marrë organet trupi, edhe vajta deri te spitali fëmijëve për të shikuar, për të pyetur. Dhe i vetëm informacion që ka ardhur tek ju është pikërisht vetëm ajo zonjë. Po. Që pretendon se ka parë Julianën me një vajzë tjetër bjonde dhe më pas në polici e mohoi. Pse mohoi? Kishte frikë kjo zonjë? Po ndoshta ka apo vërtet? Po ndoshta ka patur frikë se mos e kërcënonin, ndoshta nuk mund të rëshë, po që ajo për mohon, aty në shtëpi erdhi dhe tha këto fjalë. Pastaj kur e morën polici që e pyetën, i mohoj që të gjitha. I mohoj të gjitha. Ajo banon disa pallate më larg jush. Është rruga një që shkon për të ndeshën në këndan të rrugës. Besoj edhe pasi i mohoj këto informacione në polici, ose më sakti i ndryshoj të dhonat, ju keni shkuar dhe më pas e keni takuar si nën. Nuk keni pyetur edhe më vonë. U largua nga Tirana. U largua nga Tirana. U largua nga Tirana. Dhe ngellet aty.
Edhe ngellëm me këto. Bas këtyre të dhonave pastaja, nuk dinin se çfarë të bënim, nuk është sepse ishte një kohë, domethënë, se edhe shteti nuk ishte si, domethënë, tranzicion në atë periudhë. Po. Edhe më mbrapa pasaj vetëm me këto mediat elektronike, mediat e shkruara. Që kanë shkruar për historinë e Julianës. Kanë shkruar shumë. E tha dhe ju. Po. Në 12 mars të këti viti ajo mbush plot 27 vite që ka humbur, dhe po t'jetë në jetë, i bjetë jetë... Sot, në shtator i bën 34. 34 vjetë në shtator, aktualisht është 33 vjetë. Ju keni bërë shumë kërkime si familje, brënda mundësive që keni pasur. Ajë sa kam patë mundësi, ajë sa në ku më zhvëllit u rasti, unë kam bërë zhdo për t'i gjetur. Ke shkuar ku do, ke trokitur ku do. Po. Kam shkruar biles edhe të avokati popullit. Të gjithave institucioneve i e drejtuar? Jam drejtuar gjithave. Të drejtoria policore kam shkruar disa herë. Valentina, dyshimet janë të mëdha për vajzën tuaj për Julianën. Dhe le të flasim hapur në mbrëmjen e sotme. Ju si familje dyshoni tek një fëmijë. Dyshoni sa i mund të ketë gisht në zhdukjen e vajzës tuaj. Aty në një lagjën dojnë ka patur shumë në shëpë. Kur i pyëtëm neve ata personat, ata thanë që neve nuk merim me punë kalamajsh. Edhe ata personan aty, ka një kur që të gjithë. Nuk janë më, aty nuk eksistojnë më. Piles të ka e shpi, ku kanë qenë ato, është nërtuar një palatë. Janë larguar, kanë emigruar. Po, kanë emigruar. Po pse dyshonit të kënjë fëshinjë? Pse du të rëmbente aji, Julianën tuaj? Dyshime janë. Duka unisur nga punët që bënin këta njerës, ju dyshua se ata mund kishin gisht edhe në zhduken e Julianës. Por ju nuk keni fakte. Jo, fakte, dhe nuk mund t'i akuzoni drejt për së drejti këta njerës. E kam thënë, edhe ku do kënë vetëm dyshime, kam jo fakte konkrete. Keni shkuar, keni takuar nga afer. Ju keni kërkuar ndihmë, por e kanë mohuar në atë kohë. Po, e kanë mohuar. E kanë mohuar, që nuk kanë lidhje me vajzën tuaj. Ja. Por pse u rëmbye vajza jua, Juliana, në 92-shin, u rëmbye për të birësuar, apo për trafik organesh, ashtu si që edhe ju keni dëgjuar në atë kohë. Po, në atë kohë, sepse shumë lafe u hapën ajer, edhe në më thëmë për trafikimin e fëmi që i mërnin, ose i trafikonin, ose për organe trupi. Se vetë për moshën e sajës mund të dyshoja për gjë tjetër. Për gjërat të tjera. Po, por që vetëm këto dy janë ose birësim, po oroj që tjetë për birësim, edhe jo për organet e trupit. Jo për organet e trupit. Shala tjetë birësuar dhe tjetë në një dorë, do të falenderoja me gjithë zemër në qofë se ajo familje e kamarë, se nuk i thonë 27 ditë, për i thonë 27 vjetë. 27 vite. Dhe emrat që ju dyshonit se mund kishin gisht në zhduken e vajzës tuaj, i keni denoncuar në atë kohë në polici? Po, i keni denoncuar, po. Kemi denoncuar në atë kohë. Por policia nuk arriti dot në gjurmët e vajzës? Ja, edhe sot e kësaj dite, gjurmët... Jo në kujtesën time, nuk janë fshirë, asë në zëmërën time. E kujtoni imajin e saj? Pa tjetër. Nuk ruani shumë foto, janë të pak ta fotot e Julianës. Sepse edhe dy foto që kishtë në qikë më të nëshu, kam foton këtu ka dalë, kur ka qënë 5 vjeqe. E disponojmë dhe ne këtë foto, regjia her pasere, i e fotot e Julianës. Foto bardhezdi, si që kanë qënë në atë kohë. Po, si që kanë qënë në atë moment, në atë kohë. Këtu ka qënë 5 vjeqe. Biles ka qënë në spital, sa e kam zirë në spitali, e kanë qënë drejtë në qëndër dhe e kam zirë fotografi. Vetëm se ndoli nga spitali. Që fa ndodhi me Juliana Hoxhë në 12 mars të vitit 1992 të dashurmiq? Kush e rëmbeu vajzën 6 vjeqare për ta trafikuar për organe ashtu si që dyshonën a esaj apo për birësim? Vitet kanë kaluar dhe pasaportën televizive e keni parë dhe në këto momente do të japi edhe regjia. Fotoja nuk është e qartë, është një foto bardhezdi, është munduar gazetaria të japi ngjyra ta rregulloj foton e saj, por nësë ajo është një jetë absolutisht, i bie sot jetë 33 vjeqë. Në shtator më the që është 34 vjeqë dhe imajë i saj naturisht që kanë ndryshuar. Pa tjetë që kanë ndryshuar, sepse i thonë 27 vjetë. Në që fëse ajo, përshë vetë për moshën e saj, në që fëse edhe ka kryuar familjen e vetë, ajo të këzë jetën e lumëtur, e urojme zëmërën e nënës që ajo tjetë e lumëtur, ku doj që tjetë. O mjafton të aditë pakten që, më falënje, që ajo më tjetë në një vënd, të aditë që është në Italia po në Greqitë,
të vazhdoj jetën e saj. Nuk jam domethënë që unë vetë ti prisha venirin e familjes, vetëm ta di se ku është. Nuk dua asnjë gjë tjetër në këtë jetë. Vetëm të di që fëmia im jeton është gjallë me frymë në Itali për shemb, a në Greqi, a kudo që të jetë, kudo që të jetë. Quhet Juljana Hoxha, të dashur miq. Ka qenë vetëm 6 vjeç e gjysmë kur doli mëngjesin e 12 marsit të vitit 1992. Të blinte dy tullumbace, një për veten e saj dhe një për të vllajin. Është rrëmbyer nga një zonjë, të paktën kështu ka deklaruar një dëshmitare në atë kohë, një zonjë bjonde e cila më pas e ka futur në një makinë tip Benz ngjyrë të kuqe, deklaron nëna. Nuk dihet asgjë për fatin e kësaj vogelushe që sot i bie 33 vjeç. Kan kaluar plot 27 vite. Për një muaj mbushem plot 27 vite që Juljana Hoxha është e zhdukur. Kush ka informacion të dashumiq për këtë histori, kush di të vërtetën, është i lutur të kontaktojë mbrëmjen e sot me qoftë anonim, vetëm të na thojë çfarë ndodhi atë mëngjes të 12 marsit të vitit 1992 me Juljana Hoxhën. Ne kemi vënë në dispozicion dy numra telefoni, ndodhen poshtë ekranit tuaj, por mund ta shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurme Report TV. Dhe në këtë moment do të lidhem me avokatin. Edhe një herë mi mbroma, avokat. E dëgjuat këtë histori të dhimbshme, një nën që vjen dhe rrëfen historinë se si i kanë rrëmbyer vajzën 6 vjeçare dhe që uron dhe shpreson që të jetë birësuar dhe mos të jetë rrëmbyer për trafik organesh. Unë dëgjova me vëmendje të gjithë ngjarjen. Si që kam edhe disa dokumenta në dorë, që nëna ose e gjithë familja nuk ka rendur se kërkuari fëmijën e tyre, dhe shikojmë edhe me fështësinë të gjithë organeve të policisë asaj kohe, ku sepse në vitit 92 për hirë të së vërtetës, mjetet private kanë qenë shumë të pakta, pra shumë të rada, do të toshim. Dhe mundësia për të verifikuar dhe për të konstatuar se ku ishte, se kujt ishte ky mjet, mund të identifikoj mjaft let e para dhe e dyta, kufit kanë qenë mjaft mbyllur në atë periud dhe lëvizjet për të dalë jashtë kufirit kanë qenë mjaft të kufizuara, kështu që dhe kjo mundësi e ndihmonte shumë organet e policisë dhe të prokurorisë që në zbatim të detyrës së tyre dhe në zbatim të kushtetutës duhet të ndiqnin të gjitha procedurat dhe hapat ligjore me qëllim që të shkonin deri në vendin ku ndodhe Juljana, që tashmë sot ne kemi 27 vjet dhe nëna ka gati plot 27 vjet që e kërkon dhe nuk ka asnjë lloj përgjigje. Familja gjithmonë ka dyshuar tek një fqinjë që ai mund të ketë gisht në zhdukjen e vajzës. Atë paraditën e 12 marsit të vitit 1992. Dhe ta mendosh, ky rrëmbim është studiuar mirë në atë kohë. Ashtu siç e shprehu dhe vetë nëna, nga dyshimi niset indicia për të vajtur dhe për të zbuluar të gjithë peripeci dhe gjithë ngjarjen pasaj për të vajtur deri tek finalizimi asaj për gjetur vajzën. Unë shoh që dhe disa korespondenca të ardhura qoftë nga drejtoria e policisë qarku Tiranës që është e vitit 2006, po qoftë nga avokatura e popullit që është e 2012, po qoftë nga presidente, nga kabineti i presidentit i 2007, tregojnë një lloj me burokratike me letra që ja hedhin topin njëri tjetës, po duhet të andjekim tu, po duhet të andjekim atje, por nuk kemi shumë prova dhe tregohet shumë qartë që korupcioni, neglizhenca dhe moskryere detyres funksionale nga gjitha këto organe, ka bërë që neve sot jemi në situatën zero, që do thot nëna loton, nëna loton natë ditë për fëmijën e saj, dhe organet e shtetit nuk janë në gjendje që t'i vinë në mbështetje kësaj familje për të gjetur fëmijën e kësaj nëne, sepse është rrëmbyer në mes të ditës një fëmijë 6 vjeç, një fëmijë pa fajshëm. Dhe kur them në ato vite kanë fjalën pas në vitet 90 janë rrëmbyer shumë të mitur në Shqipëri, jo vetëm Juljana. Rrëmbimi që është bërë mbas prishjes së sistemit është bërë me një planifikim të organizuar për të birësuar këta fëmijë
sepse ka qenë një grup... Dhe ku ta gjejmë që Juliana mund t'jetë bjërsuar, pasi ka patur zëra, që fëmijët në ato kohë rrëmbeshin për trafik organesh, por që të jemi të sinqert, asgjë nuk është zbuluar deri më sot nga ata fëmijë, vjetra fëmijë të rrëmbyer pas viteve 90 në Shqipëri. Dhe janë të shumtë, disa prej tyre i kemi trajtuar bashkë në të studio. Po, ne shohim që Evropa ka qenë e plakur në atë periudhë dhe kërkonin shumë familje të huaja, kërkonin fëmijë të vegjël për t'i marrë dhe për t'i birësuar, sepse kushtet dhe ligjet në shtetet fqinjë që kemi ne kanë qenë mjaft strikte, dhe me qënë se Shqipëria ishte me një vakum ligjor përsa i përket birësimit, atere rruga më e shkurtër dhe të tregu më i suksesëm në atë moment ishte rrëmbimi i fëmijës dhe shitja e këtit fëmijë ke këto familje, duke fituar para në mënyrë të kundralishme, por që duke parë dhe me fshtësi në organeve të policisë në atë kohë, ishin shumë të qartë që nuk do të zbuloheshin këto gjurmë dhe këto rjetet të kësaj policie. Kështu që unë i bëj dhe njerë thirje të gjithë organeve, po sidomos prokurorisë, që këtë çështje ta ndjeki më me seriozitet, sepse është një çështje që është mjaft sensibël, është një fëmijë 6 vjeç, një fëmijë pa fajshëm, i cili ka braktisur sot... E ka ndarë nga nëna, e ka ndarë nga babaj, nga vllaj, zjet asgjë për fatin e saj. Dhe nëse do të kenë vullnetin dhe dëshirën për ta gjetur, çdo gjë bëhet e mundur, asgjë nuk është e pamundur. Ne urojmë dhe shpresojmë dikush të marrë guximin mbrëmjen e sotme, të telefonojë qoftë anonim, të na tregojë të vërtetën çfarë ka ndodhur me Julianën në 12 mars të vitit 1992. Të falenderoj avokat për komentin tuaj. Faleminderit. Valentina, jeni nëna e dy fëmijëve. Po. Florianit dhe Julianës. Dhe Julianës. Kur kam folur me djalin tuaj në telefon, gjithmonë thotë që kam dhe një motër. Sot jetoni me Florianin. Keni humbur nga ky jetë dhe bashkëshortin. Sepse dhe ai nuk e mbajti dot hidhrimin e humbjes së fëmisë. Edhe me 21 janar të 2009-s u largua nga kjo botë. Me brengën e fëmisë si nuk e pam me sy. Me brengën e Julianës. Florianin arritë dot ta martonit. Po. Ju ka bërë gjyshe. Ndërsa Julianën jo. Isha dhe është bërë nën me fëmijë atje, edhe i uroj me zëmënerë në nëspjet e lumëtur. Po, nuk e shikoj. Ka 27 vjetë që... Vetëm... Vetëm qanë. Valentina, që farë ndjenë zemra juaj? Zemra ime thotë që... Ma thuj për herë që ajo është gjallë. Po, unë e ndjej që fëmija ime është gjallë, po nuk... Kushtë e di ku do jetë e izoluar në një vënd, ose dora që e kamara mund të majtë izoluar, nuk di që të dhe. E mbrëmin e sot me ti ke një mesaj, dhe ju drejtojsh atyre njerëzve që të ndanë me vajzën. Kushtë do që di do një ditë shka, kushtë do që e ka, ma, ju lutëm shumë e zëmën e në nësë. Dhe të thonë ditë shka. Kanë kaluar 27 vite, ka ardhë momenti të thuet kjo e vërtet, shfarë do që të këndodhur me jetën e sa. Si do që të jetë, do të apërmërë, si do që të jetë e vërteta, si do që të jetë fati saja që nuk djetë se ku është. Vetëm dua vetëm një fjallë, dua vetëm një farë shprese. Se kam 27 vjetë që po lotoj. Lotoj mi atë ishim bashkuar, do kishim formuar një lumë 27 kilometra të gjatë. Dhe shpresa është ajo që vdes e fundit tek njeriu. Kjo shpresë më ka vajtur deri më sot. Gushulloj me mbesën time, që edhe kur qajun ajo fillon e qanë, mos qajnë nona, thutë. Pa mërësi sepse ajo nuk është e vogël akumë. 5 vjetë që edhe nuk e di arsyën se është shumë. Sepse ishe vogël e si kam të një akoma. Më the pak më parë që nuk shkojmë në për festa familjare, por edhe në për hidërime, pasi zemra juaj nuk duron do të më. Asgjë që nga momenti që
Se nuk kam ndodhur në familje, në fare fisë, në gjithë në njerës të mi, gjithë në kam shu. O vetëm kam qarë, si të mos në përdasma, nuk shu. Vetëm qarë. Valentina, ne e prezentuam për herë të parë historinë tuaj, edhe pse unë isha njohur me këtë histori vitën përpara. Po sepse unë kam bërë gjithmonë intervista nëpër media të ndryshme. Ma the, ke trokitur në çdo derë për të kërkuar. Kam trokitur në çdo derë, kam trokitur për të zbardhur të vërtetën. Patjetër për të zbardhur vendodhjen e Julianës. Ju lutem shumë kush di ndonjë gjë le ta tregoj. Ne do të jemi bashkë dhe në ditët në vijim. Uroj dhe shpresoj pas 27 vitesh dikush të telefonoj anonim, të na tregoj të vërtetën. Ose të hedhi një copë letër, anonim le ta hedhi këtë derat, të pak të thotë që është në filan, është gjallë, është filan, asnjë gjë nuk dua që ty. Ajo le të vazhdoj jetën e saj. Le të nëse ka krijuar familje, uroj me zemrën e kaloj jetën e lumtur, po të pak të ta di se ku është. Të dish vendodhjen. Vendodhjen e saj. Dhe zemra jote do jetë e qetë. Patjetër. Vret edhe i qetë i jati atje, sepse me brengën e me idrimin e saja umbi u largua nga kjo botë. Valentina, të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Falenderit edhe ty zonjë. Do jemi bashkë në ditët në vijim, do ta nxjerrim pasaportën e Valentinës e Julianës, më falni, të vajzës tuaj. Dhe uroj. Uroj të zbardhet kjo e vërtet. 27 vite plot nga zhduke e saj. Ti nuk mësh lodhesh, jo ti kalosh në kuriz me një idhërim. Të falenderoj. Të dashur miq, do të ndjekim pak publicitet dhe do rikthehemi sërish në pjesën e dytë. Do të lidhemi me Fierin, dy të mitur ka nevojë për ndihmën tonë.